Nuk kemi as siguri, nuk kemi as masa parandaluse, nuk kemi shërbime inteligjence që t'japin në kohë reale parandalimin e infiltrimit të këtyre individve që mund të rezultojnë të rrezikshëm, që nga parakushtet siç duket qartazi me aparatet, me kohën e gjatë që kanë shpenzuar afër uzinës së armëve, mundet shumë ka shumë gjasës mund të kenë turist. Sa të rrezikshme janë pamjet që ata mund të kenë filmuar pasi kanë pasur edhe aparat fotografik me vete. Po patjetër që sot mund, domethënë për ta fshehur rëndesën e kësaj ngjarje, mund të thuhet që sot me teknologjinë e avancuar mund merren foto nga satelitët, s'ka nevojë etj., po pse ishin spion për s'ka nevojë për aparat fotografik kur sot teknologjia e informacionit ka arritur në nivele masterizimi, s'ka nevojë spionazhi etj. Është fare e qartë që në qoftë se kanë mundësi të hynë brenda, të bëjnë foto për nivelin e mirë apo të keq, se tani nuk dua të merrem me standardin e sigurisë që ka Shqipëria në armë apo në armë mbrojtëse. Se kjo është çështje tjetër edhe, e diskutojmë një moment tjetër. Por për faktin që ata mundet të infiltrohen gjoja si turist për të hyrë dhe për të parë nivelin e sigurisë që ka Shqipëria, nivelin e armatimit ose jo të përparuar që ka Shqipëria. Qoftë, sepse shikoni, një nga elementët djallëzorë se si do të luhet me këtë ngjarje është e çi duhej për të parë një uzinë e cila është nuk është në përdorim apo s'është në mirëmbajtje apo nuk kanë deklaruar se janë të apasionuar në fakt pas objekteve të tilla edhe në Instagram. Rusia ka vazhdimisht fotografi të publikuara të bunkerëve apo vendeve të nëndhëshme. Po. Ato që janë të hapura. Ato që nuk janë të hapura, nuk guxon njerëz, sidomos një turist i cili që ka kaq mirë informuar që të shkojë dhe të vizitojë site, po themi, të reparteve ushtarake apo zonave ushtarake, e din shumë mirë kur është një zonë e ndaluar për të mos u futur dhe një zonë në cilën ti mund të shkosh si turist. Apo jo. Po minimale, një cilat ishin qëllimet e tyre sipas jush? Gjithsesi, një diagnozë qartë se në çfarë gjendje është ushtria shqiptare, se sa përballon ose jo, çfarë kapacitetesh prodhuese apo mbrojtëse ka, është minimalja që i duhet spionazhit në gjendje lufte. E thjesht fare. E thjesht fare.